More s'kom lon ven pa shku e pe po botën, s'kom lon femën t'huj pe e kop. Qfar do, dzeza, kineza, tulifare. Po mas shumë ti me kajke rusinkat, se janë t'buta. Mi anis me kalzup se jëmdo me 7 grot e mija duhet me shkru një sahat. Po ashtu po pritoj veç për i bishkurt. Në Roma, ju lutëm të publikoni anonim. Unë jam një burë 37 vjetë. Gjithë jetën temve që i kom dru grotë, jëmë konë i martun 5 herë, edhe 2 herë tjera i feju, po qëso orë momenti deri te martesa. Jëmë djala zganë, 2 fjallë nuk u dzënë me thonë gruja se qashtu jëmë rritë. Qashtu e kom po babën, mijën, dojtë, kejtë me që si fryme, po si shqiptarë më veç kushtë rrenë, se gruja gjithë e maldretu me është e na. Unë jam rritë në grybet, si fmi pa tashku aty në moshën 17 vjeqare. Mas pori nejta të doja, tani të një kusheri. Tani kejt ma vunjë të një sebep i dojës e punoj shumë bashkë me to. Derisoj mura kom të mija e buna pak do pare, edhe kur si kom qko qefit. Mare s'kom lion ven pa shku e pe e po botën, s'kom lion femën t'huj pe e kop. Qfar do, dzeza, kineza, tulifare. Po mas shumë ti me kajke rusinkat, se janë t'buta. Mi anis me kalzup se jëmdo me 7 grot e mija duhet me shkru një sahat. Po ashtu po pritoj veç për i bishkurt, sot muna do momente. Porën e lash se bërtit ke shumë, veç ushtoj ke shpia kur bërtit ka jo. Shka është ma keqe edhe nonës temja rrit ke zonin. E gjujke me fjallë se u kone Kosovës. E patalon atje deri so kja bëjsha letrat. Po mas 2 muje largovan, se nonës ma dojke. E dyta as dike me gatu, se e sherit. Veç vod dike me gatu edhe dyqysht jeq mu klaft u kone, me nxecke. A kështu u kone kejt mirë, po vet për natyrës i shkon qashtu. Edhe ato e hekam, e e treta mdull jo virgjine. E majta do dit, so kesh në Kosovë. Kur erdha knej thash ik për shpitone, se me thirë familjen tone mi kalzu se qka ke bo pa u martu të mysin kejt, kështu që largohu. Tani e 4 të asdhej ke me nejt pa mund Kosovë as një minut para martesës. E rajta i thash se kur të martuhum që t'jav t'marë. Mun pëlqek e fort u kone bukur, po ty be ajo fisnikja as mi veti letrat, mla si e pos që e kom rajt. Shkaj, edhe e 5 të e kish pos kryt e ngrit. Qka i thëj shon ma bëjke ju, se unë e di ma mirë. Kur zdike mu usil sinu se që shduhet, po si këft largë. Ato të feju më të spëdu mi cek pëse jëmë do, se po bohët shumë, po veç për ju kalzajta shë që kam jetën. U dëshprova dikur shumë prej grave, se së më isha me asë një me bo, kitë ma lishin fojnë mu. E pa ta bo bej që pe e mor një katunare tronë s'ko me lonë, asë i katunare që asë dherin o bërt vetë se kanë lonë me dollë. E gjeta diqysh, për mes një shokut ka komune e po dujeves një farfshati këgja fellë. Ju qova më si t'nin, u që ditën ata se qysh pe e popa kur gjo ku pedin ti për ta. Thash ose di veç ashtu po du. E kom po foto në Facebook edhe më ka pëlqy. Po me të pare ma japën qikën. Me të pare një martu me të. Që 3 vjeta besoni që në selamet jë mdoll. E kom mërë tash këtë ngërbet. So e kom lon të nona kur një fjall të keqës ma ka thonë për ton. As nusja as nona. Po tash jam edhe ma mirë që e mura këto. Halo pa e qelë gojen mirë unë ajo shuhet ma krym punën. Valla edhe pse është katunore din me mojt vetën. E kon një bukurit veçant naturale. Dhe zemrën ma knoq kur të këshyri. Kofën me sabankre vet ma bjen. Se kur dal me shokan ai kunk nuk vjen shprehje me macingru telefonin. Bilon e shpesh e thiri thom qa po bën apo të rrijet. Edhe nuk thot hajde në shpia diçka. Po veç apo knaqë shtja apo kalon mirë. Ani re knaqë se unë këto jam bani istë për zderi sa dvesh. E kur mi thot mu këto fjallë tani vet veti ju smuj me nejt. Merë në katu narën djem, që jeni pa martu, nëse dëni me dojnë selamet e mu se merë një shër likën, se ajo veç këqyr qysh me të hargjuë me të hongër pare. Ju përshëndes e kalofshit co ma mirë, palinderit histori tjetës për mundësinë.